e nisët me disa emrime dhe shkarkime ministrash, që në fakt ndryshojnë vetëm emrat, kostumin, edhe ndoshta dhe gjatësin, por nuk ndryshojnë korupcionin, nuk ndryshojnë vjedhjen, dhe nuk ndryshojnë stilin e palishëm të emrimit tyre. Le ta filloj me atë që i votuat sot, Ervin Mete. Ervin Mete është në funksionin e ti tashmë si minister antikushtetus. Ne votuam sot një dekret antikushtetus presidentit Republikës, i cili, me juristët e ti, duhet ta kuptoj kur duhet të hesht dhe kur duhet flasi. Por me sa duket juristët e presidentit heshtin kur ju shkeli ligjin dhe i kalojnë ligjet fap e fap në heshti, dhe nuk heshtin dhe nuk presin kur duhet presin që ju të zbatoni ligjet. Siç duhet priste presidenca derisa të shkarkoj Ervin Mete dhe më pas ta emëronte dhe të bënte dekretin për minister. Presidenti Republikës bëri minister drejtorin e AMF-s. Bëri minister kreun e bordit ekzekutiv të AMF-s. Ai kishte të gjitha pozicionet kur Bajram Begaj vuri firmën me juristët e mençur të presidencës që nuk shikojnë shkeljet kur ka shkelje kushtetuese dhe i shikojnë ato kur shkeljet janë në shërbim të tyre. Ervin Mete mund të ketë qenë edhe pjesë e klaneve tuaja në fakt për ta djegur, për ta bërë ministër pa e bërë, sepse mandati ti sigurisht do të shkojë në gjykatë kushtetuese dhe sigurisht që do të rrëzohet nga gjykata kushtetuese sepse kushtetuta e thot që askush nuk mund bëhet ministër në qoftë se nuk plotëson kriteret për të qenë deputet. Dhe në atë moment, në papajtushmëri të ti të funksioneve, nuk mund të ishte as deputet, as ministër, si drejtori AMF-s.